E prunën familjarët aty. Tash ti thash, ku me di që e merr ajo këtë lajm, aty më ka shku menja edhe te qika me njëherë. Se për vete, sinqerisht, ai Zoti, ma edhe më ka sprovu, vetëm se më doket kurgjë, wow. Si më ka litje më. E i thanë edhe asaj. Edhe i thanë edhe asaj, më nënshkru, kjo dhe daja aty. Edhe kish mo shumë afër zemrës keq. Do të që mos për bjen ai farë infrakti anaj. Po, falë Zotit, i thash doktorë që thuj pranoja miri pa asnjë hezitim. Hezitim, po. Edhe mos të bëhet marak edhe kallzoj që tash të ndolë protezat e në përdin i shku një kish tonë qëtu qëtu ma tani i kish kallzu doktorë që mos s'ki nevoja, përdin shyqyr pështoj djali, tash ti protezat janë dalë, ka me ecë ma mirë se sa me atë komë që e ka pas. Shumë ma lehtë po thonë që do ta kesh me protezë se sa me komën e smutë që ke pas. Po. Qashtu më kanë thonë edhe aty në përgjatëm se thash jam konë me vedije se s'kanë guxu me m'dhonë kësi anestezion përgjithshëm. E, veç kështu shokët e poshtë jam konë impit. E, gjatë operacion, dhe me thonë gjatë amputimit të komës, më thëshën që ki me ecë ma mirë me protezë, se sa me këtë komë. E, tani kur dola prej sallës, jam dalë të kesh. Vëden, se thash, t'i dho vullnet familjarëve, mixhallarëve, mamit e, e tha mami kur të pash të kesh, tha, atëherë unë, në dita që se pas ke marrë ofër zemrës. Ja, ja, ja ki zbut. Ja kom zbut. E tani që aty e kanë kuptu doktorët, kur herë të nesërën me ma pastru, më kërkoj falje, njoni prej tymve, tha, një me të kërkoj falje, një farë aspekti, jo direkt, po e silli po. Që ashtu që, se një me s'ko ke konë të marë. Thash, po një jo këmë thonë, po e disha që kini me kuptu. E qështu u konë kjo histori e amputimit të komës të. Fatmirësisht, edhe pse unë e di që për zojt ma dhe të ka duk që mjekët emergjenca e tjera e tjera nuk kanë bo, unë i besoj shumë sistemit shëndetësor këtu te na, besoj që e kemi shumë të mirë, njeriu në zor gjithmonë i duket, po ata nuk të kanë veç ty, e kanë krejt këtë popull edhe, po besoj që prapë që ata të kanë gjinë në fund. Ja, e vërtetë. Po, për, nashta prej dhimbve, prej kështu të ka duk që nuk po kujdesen. Unë e falenderoj shumë sistemin shëndetësor në Kosovë me këtë kushtet e këqija që i kanë për shkak të politikave të këqija që bëhen këtu, ata janë prapë shumë vetëmohues, janë shumë punëtor. Unë jam provu disa herë me ta, familjarët e mi janë provu disa herë me.